Përshëndetje të nderuar televizikues të emisionit Ka Për Ëndrën, jeni këtu me mua Rudinën, e nisim të hënën mbar nga që të ftuar në ditën e sotme, kemi Arbëresha Ademi, violonçeliste, e që për mua është plotësisht nder dhe kënaqësi ta kem pjesë e emisionit tim. Nderuar, faleminderit që pranuat ftesën time. Është kënaqësi. Për ftesën, kënaqësia është ime. Mund themi, ne kemi pasur shumë personazhe të ftuar sa i përket botës së muzikës, edhe besoj që në emisionin ton ka një vend të veçantë kultura dhe arti në përgjithësi, kështu që besoj që mund themi me gjithë aktivitetet tuaja dhe gjithë karrierën, besoj që keni qenë adekuate të flasim për muzikën së bashku. Unë falenderoj shumë së pari që flitet për muzikën dhe për artin në përgjithësi, sepse në Ferizaj pak flitet, por bëhet shumë. Shqo që ju falem dirit juve që më keni ftu. Kemi, themi të drejtën, kemi shumë vepra rreth e rrotull që të regojnë që qyteti Ferizaj edhe promovon kulturën dhe artin në përgjithësi. Flasim për muzikën, do me thënë, ju e keni zgjedhur atë tashmë si profesionin tuaj, kështu që besoj që rruga derit e zgjedhja e muzikës si profesion ka qenë mjaft e gjatë, kështu që mund të na tregoni më shumë informacione kur keni filluar, si ka shkuar ky procesi derit tek muzika si profesioni juaj. Sigurisht, muzika në fillim ka një si pasion, ishte dhe është pasioni em, duke par që dashuria për të vetëm shtuhej, vendosa që shkollën e mesme të filloj në muzikë, shkollën e muzikës profesionale që është Gzatia në Ferizaj. Këtu filloj edhe rrugtimi im si profesioniste në instrumentin e violonçelos, sepse atë aso kohë nuk ka pasur instrument e violonçelos, unë jam gjenerata e parë, kisha fatin të jam e para në Ferizaj, e cila e mori dhe e studioj violonçelo. Edhe besoj që duke marrur parasysh që nuk ka pasur instrumentist të tillë, ka qenë besoj nderë dhe kënaqësi për ty të fillosh këtë rrugëtim. Sigurisht perspektiva ka qenë më e mirë për mua si violonçelistja e parë e qytetit ton. Tash janë 14 vite që unë vetëm mirë me muzikë profesionalisht. Dhe do më thënë, keni qenë e para nga qyteti Ferizaj, por a ka breza mbas juve që kanë mund të imi studiuar këtë instrument, ka që të veçantë? Ka, por jo shumë. Fatkeqësisht në instrumentin e violonçelës nuk ka shumë të interesuar dhe që kanë vazhdu studimin në këtë instrument. Do më thënë, është një fushë që mund të zbulohet akoma. Po, sigurisht, pa tjetër. Flasim për mënyrën e zgjedhjes së muzikës në shkollën e mesme për të studiuar, sepse the që e ke filluar si pasion, edhe shumë e vështirë kur pasionet mandej kthehen në profesione, kështu që si ka shkuar kjo zgjedhja jote që të fillosh këtë rrugtimin e muzikës? Unë mendoj që kur pasioni shëndrohet në profesion, atëherë nuk është punë, nuk është lodhje, por është vetëm kënaqësi. Kështu që për mua gjithçka ishte dëshirë, ishte pasion i zjarë të themi ashtu, sepse e fillova me shumë dashuri muzikën. Ishte ëndra po më bëj realitet. Kështu që gjithçka që kam bërë rreth muzikës është gjithçka i mia. Dhe me thënë, ju keni qenë, mund themi, e para që keni shtruar këtë udhën e këti instrumenti kaq të veçantë, kështu që a keni dëgjuar që ka pasur më pas breza që e kanë studiuar? Fatkeqësisht, nuk kam dëgjuar që ka pas breza pas meje. Kemi qenë unë dhe një kolege imja që kemi përfundu qëllën, por pas meje nuk ka pas preferizaj që ka vazhdu. Shpresoj dhe uroj që tash të vazhdojnë në violonçel. Mua më lindë pytja, ka qenë muzika profesioni juaj i lindur, apo mund themi përvecuar me shumë punë gjatë rrugës? Apo ka qenë mund themi bashkëpunimi të dy faktorëve? Unë qyshë në vegjli dhe me ta në muzikën e kam dashur dhe jam marrë me muzikë. Baboj em gjithashtu ka qenë kontribusi më i madhi imi, sepse ai tërkohën më ka ushqy me muzikë, me muzikë të mirë fillt, shqipe, pastaj dhe klasike sigurisht. Por me kohën dhe me thënë, bapa i ka qenë i pare që është gëzu që unë kam njësë me marë si profesion muzikën. Dhe me thënë, mund themi që ka qenë krau i ti djatë gjatë këti rrugtime? Po, sigurisht, a i vazhdo në tjetë. Biles, ka rase kur në publikë, në fillim kur nuk e posha që nuk është bobi, atëherë unë isha shumë e pasigur në vetë vite, sepse më kam su që a i me qenë prezent. Pra një ati ka qenë shumë bështitëse për mua. Kështu që besoj që ja ku e nëzirim edhe një mesaj që prindrit pa tjetër që duhet të jenë pas talenteve. Sigurisht, prindrit janë shtysa kryesore e fëmijëve, ata edhe duhet të jenë të tillë, sepse fëmiu
atje ka shpresën tek prindi, edhe nëse e merr krah prej tij, atëherë sukseset nuk besoj që mungojnë. Kthehemi tek muzika klasike, edhe besoj që është një zhandër që ju vese e preferoni edhe e keni tuajën, mund themi. Cilat janë, mund themi, zhandrat që luan edhe ku e keni gjetur veten më shumë? Unë, më zakonisht, dhe më thënë, gjatë studimeve, kemi në programë se cilin stil të muzikës. E vërtet, epok. Prej renesansës deri tek ekspresionizmi, deri tek modernizmi, kove të fundit, muzika bashkohore. Kështu që, por sigurisht e preferunja ime mbetet klasika. Në vërtet, sepse besoj që edhe popujt e më hershëm të parën e kam pasur klasiken për të, mund themi, treguar vlerat e një kombi. Kështu që... Në fakt, klasika është fazë që ka artë pak ma vonë. E vërtet, por, e kam përvecuar. Kulmi, kulminacioni muzikës mbrihet në klasike. E vërtet, në epokën e klasicizmit edhe a kthehemi tek, mund themi, krijuesit e, mund themi, kësaj epoke, sepse kemi krye vepra që luhen edhe vazhdojnë të luhen edhe sot e kësaj dite, a mund të na e cekësh disa të tu të preferuar, por edhe veprat e tyre? Atëherë, klasikët kryesor janë Haydn, Mozart, Beethoven, i preferuar jemi është Beethoveni, për arsye shkak që nuk mund të ndohem për simfonive të ti. Vërtet. Sigurisht ka edhe sonata për violoncello të cilat unë edhe i kam luajt, edhe kështu që kam qenë më shumë në lidha me Beethovenin, por të theksoj që kompozitori jemi i preferuar është Bach, Johann Sebastian Bach. Okay. Por arsye të suitave të ti, besoj që gjithësisht edin. edin, besoj. Muzika është një ulidhse me shumë artet e tjera. E dim që edhe bota e baletit lidhet me muzikën, edhe bota e solokondimit lidhet me instrumentet, sepse kemi raste kur në skenë shojmë instrumentist duke luajtur, në themi, melodin dhe solokëngtarët duke kënduar. Kështu që a ke pasur rastin të përcjellësh dikët duke kënduar? Po, sigurisht. Kam pasur fatin që jam shumë angazhuar në fushat të ndryshme të muzikës. Larmi. Larmi të ndryshme. Kam pasur, dhe me ta, në orkestra kemi përcjellë solo këngëtar, në muzikë kamertale kemi përcjellë solo këngëtar, kam pasur fatin që edhe të përcjellë edhe shfaqje teatrale, që bën edhe më të veçantë. E vërtet. Se, dhe me ta, muzika dhe artet e tjera janë në mishërim i përbashkët, dhe me ta, kru që nuk kemi nga i, kemi njerës pri tjetërës. E vërtet. Që kësha fatin që ti provoj gjitha, kam përcjellë edhe poezi, me settingulli violoncellos është më... Më i përafrushëm, e vërtet. Edhe është kombinim perfekt. Shumë i bukur. E dim që edhe ju vetë këndoni, edhe sa e bukur është të këndosh, edhe mund themi ta shoqërosh vetën edhe me cello. A është e mundur? Po, unë kam njësë, në fakt, më herët, kam provu edhe me këndu edhe me lujtë për violoncello, është diçka që unë e bëj me shumë dëshirë, ka ku që nuk e kam bën ndë një këngë të ri, por kam planet të reja, të më thamë për t'i bërë, se është një kombinim interesant edhe nuk ka shumë që lidhen. Është pak problem me lidhë instrumentin hardcore, si do mas me zërin, se koncentrimi është pak ma i madhë, por më pëlqen të provoj. Edhe besoj që është, mund temi shumë dinamike kjo bota, mund temi të luash instrumentin edhe të këndosh në të njëjtën kohë. Kështu që është një bashkëpunim, besoj, i bukur, por edhe i vështirë, nga që sigurisht. E ke mendjen tek të dyja, te zëri, por edhe tek mënyra se si luhet. Nuk kam zgjedhur në do një këngë të vështirë, zakonisht cover të këngëve të lehta që mundem me lujtë me violoncello, sepse nuk kam kalu në atë fazën që me perfekcionu këtë kombinim me veten, por duhet punoj, jam duke punuar që perfekcionoj. Edhe besoj që do e arrish. Sepse vetëse mund themi të jesh në këtë instrument është arritja e plotë edhe pastaj rruga mund themi është më hapur se kur. Uroj dhe shpresoj. Besojmë. Dalim tek paraqitja jote e parë në skenë, edhe besoj që çdo artist e mban mend paraqitjen e parë në skenë edhe ka të shenjtë në kujtimet e tij, kështu që a mund të na tregosh për paraqitjen tënde? Po, paraqitja më të parë time skenike, nuk e kam nisë me violoncello, e kam nisë me za, në shkollën fillore, koncertet e shkollës nuk kam mungu asnjëherë,
Por paraqitjen time të parë si violonçeliste kam qenë vitin e parë të shkollës së mesme, do të thënë vitin e parë të violonçelos, ka qenë koncerti ka qenë i shkollës, ku unë mora pjesë për hir të parë me një pjesë nga violonçeli. Dhe sigurisht që emocionet ishin shumë të mëdha se kur kam këndu, si ishte për hir të parë diçka, për emocionet që i përjeton në koncertin e parë janë të jashtëzakonshme, sepse është edhe frikë, frika e publikut, ballafaqimi me publikun. E vërtet, emocionet. Emocionet, ato janë të pashmangshme, por mendoj se janë emocionet më të bukura që i kam përjetuar ndonjëherë. Edhe besoj që i ke mjaft të shenjët, edhe i ruan me shumë kujtime. Ato janë kujtimet më të mira të gjithë jetës time. Dalim tek mund themi një aktivitet i juaj që është mjaft i vlefshëm por edhe i veçantë në të njëjtën kohë, flasim për Triomoso, që është një ngjarje mjaft e bukur që ka ndodhur në qytetin Ferizaj. Ky bashkimi mund themi kjo trioja që ka bërë shfaqje të shumta edhe ka promovuar muzikë të mirë fillt. Është ndër për qytetin e Ferizaj së pari që kemi fillu një muzikë grupi kamertal, sepse muzika kamertale në Ferizaj mungon. Kemi nisë që 4 vite të ashorada ze, që do vetë në bëjmë koncerte me Rinorën edhe me Arjetën. Viti, të me thanë, këj vetë në soli shumë suksese, viti 2023 në fakt, fituam projekt nga Ministria Kulturës, Rinës dhe Sportit. Në bashkëpunim me Resorta Ramadonin, kishim një turne koncertesh që i realizuam në Pej, në Shkup edhe në Shkoder. Ku jemi pritu jashtë zakonisht mirë, kemi pas program të larmishëm të muzikës dhe kompozitorve shqiptar, kjo e bërë edhe me të veçantë shfaqjen tonë. Edhe besoj që është një ndërgjarje që do të mbahet mend, ky rrugtimi juaj në për turne të shumta, besoj që lën një kuptim shumë të madh, sepse duke shpërndar muzikën në për shumë qytete, ndikon edhe në njohjen e vet juve, edhe vet, mund themi, talentit tuaj. Sigurisht, tash që jemi edhe më të lirë për me lëviz, pretendojmë që jo vetëm në Kosovë, por edhe në shtetet e tjera të Evropës, ta promovojmë muzikën dhe kulturën tonë shqiptare. Pse jo, kemi program, kemi kompozitor, kemi muzikë shumë të mirë shqipe. Dhe unë gjithmonë kam dëshirë që së pari të përfaqësojmë veten tonë, vlera tona, pastaj të luajmë veprat e shteteve kompozitorëve të tjerë. Kështu që unë kam mision për publiku më shumë muzikën tonë shqipe. Edhe besoj që është një detaj shumë i bukur edhe shumë i ricekur që në radhë të parë duhet të jehoj gjua shqipe edhe më pas të luajmë edhe vepra të mëdha botërore. Do të identifikohemi, kështu që duhet të jetë. Është e veçantë në llojin e saj, besoj. Më e bukura. E vërtet. Kështu që a mund të na tregosh për planet e tua në të ardhmen, mund të themi ku do e shohim Arbëreshën këto vitet që do vinë? Në fakt, mendoj që të kem një punë stabile në shtetin tim, pse jo, por nuk do mendoj që të ndalem do njëherë me koncerte, me koncertu edhe në shtetet ndryshme, në format ndryshme, në për orkestra, si soliste, pse jo, dhe në grupe kamertale, pasi që orkestra dhe grupe kamertale janë diçka që unë në bëjmë me shumë dëshirë. Sepse është ndryshe, ke kontakt me shumë muzikantë të tjerë, muzika kur bëhet bashkë me të tjerë, kur të ndohet është më e bukur, kështu që këto janë synimet e mia për të ardhmen. Edhe besoj që do të jetë një ardhme e ndritur, edhe me punën tuaj stabile, besoj që ju do të shpërfaqni gjithë njohurit e juaj edhe tek brezat e rinj që do vinë. Unë ftoj, shpërndaj rastin të ftoj gjeneratat e reja edhe prindrit, që t'i angazhojnë fëmijët në muzikë, nuk është të thonë në violoncello, pse jo dhe në violoncello të tishtë edhe më mirë, por muzika luan një rol shumë të rëndësishëm në jetën e fëmijës, në zhvillimin e fëmijës. Kështu që unë mendoj që duhet të bëhet thirrje, duhet të bëhet më shumë rreth kësaj teme, sepse pa muzikë nuk ka jetë, pse të mos jetë muzika rol i çdo fëmije në zhvillimin e tij. Edhe besoj që është një mesazh shumë i bukur, por andalimi tek ju, të vetë personalisht ju, sa ka ndikuar muzika në zhvillimin tuaj, në diapazonin më të gjerë, mund themi, të menduarit? Atër, artit e kon ka ndiku sigurisht në mënyrën më pozitive të mundshme, sepse e shoh jetën më me ngjyra, arti është ngjyra jetës, kështu që
Un falenderoj, jam falenderuese që kam këtë mundësi të mire me art dhe të rrethuhem me artist. Edhe këtu mund themi në mënyrë rastësore vjen pyetja ime, nëse nuk do të bëje muzikë, çfarë do të bëje? Diçka tjetër. Është gjithçka rreth muzikës edhe kam shumë problem të përgjigjem në këtë pyetje, por besoj që do isha duke u marrë me prap në art, besoj. Në art, asnjëherë në shkencë nuk jam. Jam besoj që në gjuhë shqipe, diçka me gjuhë. Letërsi, besoj. Nuk mendoj që kisha dal jashtë artit. Edhe, do më thënë, duket të pasur për balë edhe e sho që keni edhe një sy shumë krijues, kështu që a keni provuar të krijoni vepra me qello? Po, kam tentu. Është një tentemi bukur. Kam tentu, por ato i kam dëgju vetëm unë. Nuk preferoj disa gjëra, mendoj që muzika është edhe intime ndonjëherë, kështu që disa gjëra dua t'i mbaj vetëm për vete, sepse mendoj që nuk janë të mjaftueshme për t'i përhapur. Natyrisht që familjarët e mi kanë pasur janë në rastin me ndëgju, por jo rreth e gjërë. Edhe besoj që të ardhmen do kemi rastin t'i dëgjojmë, do shta këto krimet e tua. Uroj që po. Me kalimin e viteve e besoj faktin që po. Uroj. Dalim tek, mund themi, ajo furia e shumë koncerteve dhe shfaqeve që ju keni pasur gjatë kohës të studimeve. E dim që studimet në muzikë vine edhe me shfaqe të shumta, edhe besoj që ka qenë një lodhje e dy anshme të merresh edhe me studime edhe me shfaqe të shumta që kanë qenë pjesë ditore tuat, kështu që a mund të na tregosh më shumë rreth këtyre aktiviteteve tuaja gjatë gjithë kohës? Po, fillimisht theksoj që kam pasur një profesor, një pedagog shumë të mirë, Pjetër Guralumin, e cili më kam mbështetur gjatë gjithë kohës. Ka tje kam pasur aktivitetet të shumëta, kam pasur rastin të një, sepse muzikën kam kryer në Universitetin e Tetovës, ku kam pasur mundësin të një dhe artist nga qytetet dhe nga shtetet të tjera. Theksoj dhe përmendi rastin ku kam pasur mundësin të luaj me orkestrën e Filharmonisë të Rinit të Gjermanisë, ku isha dhe unë pjesë e asaj orkestre. Për mua ishte knatësi ndirë të punoja me artist të kaq të nivellit kaq profesional. Por kam qenë edhe një ndër të meluset e shumë grupeve kamertale, si që cika dhe më parë dhe të orkestrave të ndryshme. Ka qenë një, gjdo javë ka qenë mbushur me koncerte dhe me angazhime të ndryshme, por asë një herë e lotëshme, sepse unë gjithmonë kur bëj muzik ndihem shumë mirë dhe e qlodhur. Sigurisht në momente që studion është pak ma e vështirë, sepse nuk e ki vetëm muzikën ke lanë tjera, ne kemi qenë të nkarkuar dhe me gjona tjera, sigurisht. E vërtet. Por, kur ka ardhë punat e muzika, ne nuk kemi ndje lodhja, presë për vete. Kështu që pas ka qenë një detaj shumë i bukur. Unë kam pasur koncerte edhe para që të filloj studimet, më tonë se të qenë që jam instrumentistja e parë që liste në Ferizaj, qëllon e kanë ftu ma shumë, dhe në përdo rasti mu me kanë. Ke pasur rast? Po, kemi pas turnine për Kosovë, dhe me thanë, mendoj që nuk ka asë një qytet në Kosovë që nuk ka mojt koncert, po edhe në Maqedonin nuk pese që ka ndo një qytet që nuk kemi mbajt koncert. Kam qenë aktive në për grupet e ndryshme, si me Maqedon e ashtu edhe me Shqiptar, me dirigent të ndryshëm, edhe të huaj, që për mua gjithmon çdo koncert ka qenë një mësim i ri për mua. Edhe besoj që këtu edhe je plotësuar profesionalisht, edhe besoj gjithë ky rrugëtimi edhe bashkëpunimi me jo vetëm kosovar, por edhe të huaj ka ndikuar në plotësimin tënd profesional. Sigurisht unë kam mësuar prej çdo antarit të orkestrës, sepse isha ambicioze për të mësu, do isha me mësu, e disha që mësimet e tyre janë shumë të vlefshme. Theksoj faktin që kam marrë pjesë edhe në masterklaset të ndryshme me profesor të huaj, ku është ESMA, kam pasur një profesor holandes, unë e falenderoj shumë, sepse ai ka kontribu shumë në rrugtimin tim në violoncello, sepse ka qenë i pari që më ka thonë që me vazhdu edhe ka pasur besim në mua. Pastaj kam pasur edhe me profesorisha austriake, profesor nga Shqipëria, masterklaset kanë qenë një ndim shumë e madhe për mua.
Edhe, do më thënë, në çfarë mënyre bëheshin masterclasset, bëheshin në mënyrë fizike, apo në përmjet, sepse gjatë kohës së pandemisë, shumë masterclasse janë bajtur në përmjet shumë aplikacioneve të duhura, por a keni pasur rast që të keni edhe në mënyrë fizike? Më shumë kam pasur në mënyrë fizike, para pandemisë. E kjo është edhe më e bukur. Por edhe në pandemi kam pasur rastin të kontaktoj, të mbaj masterclasse me një profesorishë nga Austria. Kështu që edhe gjatë pandemis nuk kemi nejt në qetësi, ne kemi ba muzikë në mënyrën tonë, ashtu si kemi mujtë. Por, asë njëherë më ndalë. Do më thënë gjatë kove të tila, e kuptuam që muzika është arti shërimit të vetë njeriut, kështu që nuk ka gjë që e ndalë, sepse dhe vetë jeta njeriut është muzikë, edhe gjethet kur bie në stinën e vjeshtës janë muzikë, kështu që gjithçka edhe një hapë, kur ne ecim, është muzikë, është tingull, është melodikë, kështu që jeta njeriu të rrjedh nga vetë muzika. Do të thënë janë dy terme mjaft të ngjashme me njëra tjetrën. Edhe të falenderoj shumë që pranuat ftesën time, por përpara se ta mbyllim, unë dua një mesazh nga ti për të gjithë ata që na ndjekin, për të gjithë ata prind, adoleshent, çfarë u sugjeroni nëpërmjet botës së muzikës? Unë thashë edhe maherë të bërra thirje. E bëm një thirje, besoj. Që fëmijet të pakten të kenë ma shumë fokus muzikën. Të mësoj një instrument, pse jo? Muzika është zhvillim, është dashuri, është artë. Dhe unë mendoj që çdo fëmijë është në karakterin, fëmija është vetë artist. Edhe pse të mos jetë në muzikë, ndo një instrument të mësoj. Unë në bëj thirje prindërve sidomos që fëmijët ti angazhojnë me instrumente. Nuk ka rëndësi çfarë instrumente, çdo instrument ka të vetën, është i bukur në mënyrën e tij. Kështu që është emision shumë i mirë që unë të bëj këtë thirje dhe uroj të shpresoj që të mirët parasysh. Le të anojmë edhe më shumë nga qello, sepse ka më pak fjestar, kështu që le të bëhet një grup, mund themi në përmjet këtyre thirrjeve. Se mos ta bëjmë një klasë të violoncellos edhe të shkojmë përpara. Le të zhvillohet. Faleminderit që pranuat ftesën time dhe mund themi që ishte një nga bashkëbisedimet më spontane, por edhe më të bukura, duke nxjerrur jo një mesazh, por dy e më shumë. Unë ju falenderoj shumë juve për ftesën, ju përgëzoj për emisionin dhe bëj thirrje që prapë të ftoni më shumë nga muzika, sepse e shoh pak të mangët këtë pjesë. Por kam parë emisionet tuaja që jeni koncentruar dhe nga kjo pjesë, kur që ju përgëzoj. Faleminderit, edhe besoj që është kënaqësi të kemi të ftuar të tillë me synime të qarta, edhe mund themi të shpërfaqin muzikën shqipe, edhe muzika mund themi të mëdha botërore, që të jetë një ulidhse nëpërmjet njerëzit edhe vetjetës muzikës. Faleminderit. Faleminderit juve. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.